Nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ. Këtu në televizionin Klan do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Vetëm 6 raste të reja janë identifikuar në 24 orët e fundit me koronavirus në vendin tonë. Këto raste janë zbuluar në Tiranë, në Korçë dhe gjithashtu në Elbasan, teksa është rritur edhe numri të shëruarve. Në 24 orët e fundit janë identifikuar 182 persona të dyshuar me COVID-19. Nga këta persona, 6 prej tyre kanë rezultuar pozitiv, 4 gjenden në Tiranë, 1 në Elbasan dhe 1 në Korçë. Kjo e çon numrin e personave të testuar në 2753 dhe nga të cilët janë identifikuar si COVID-19 pozitiv 383 raste. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur 22 qytetarë, të cilët kanë pasur forma të rënda të sëmundjes, si dhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 qytetarë janë shëruar nga kjo sëmundje dhe e çojnë numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 131. Harta e të prekurve nga COVID është përhapur në Tiranë, në Elbasan dhe në Korçë. Gjithashtu numër të rëndësishëm rastesh ka Shkodra, Durrësi dhe Fieri. Ishte kjo përmbledhja e rasteve të reja, duket si një lajm i mirë që ka patur vetëm 6 pra të identifikuar me koronavirus në 24 orët e fundit. Megjithatë marrim më shumë detaje me gazetaren Erikleda Dorezi. Erikleda, të përshëndes. Ti je aktualisht tek spitali infektiv. Sa persona janë aty të shtruar edhe në spitalin Shefqet Ndroçi dhe si është gjendja e tyre? Po Brikina, në fakt, numri totali të shtruarve në të dy spitalet Covid në kryeqytet ka arritur në 74. Prej tyre, 67 janë të shtruar në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe prej tyre 5 janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Covid-2 Shefqet Ndroçi në Tiranë janë të shtruar 7 pacient, prej tyre 6 janë në terapi intensive dhe vetëm 3 janë të intubuar në gjendje shumë më të rëndë. Të shpresojmë në fakt që gjendja shëndetësore e tyre të përmirësohet në ditët në vijim edhe të shpëtojnë prej COVID-19. Këto janë të dhënat më të fundit që vinë nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga bluzat e bardha. Pak një tjetër çështje është ajo e përhapjes së koronavirusit mjaft shqetësuese, Erikled, nga të dhënat që ti ke mundur të marrësh nga Ministria, cilat janë zonat më problematike? Po në fakt u bën më shumë se 2 ditë në fakt që zonat më problematike vijojnë të jenë Shkodra me numrin më të lartë prej 44 qytetarë të infektuar me COVID-19. Sigurisht kryeqyteti ka numrin më të lartë të infektuarve me plot 181 qytetar, sigurisht edhe Fieri dhe Durrësi ka numër të lartë të qytetarëve të infektuar me COVID-19. Por ajo në fakt që u vu re ditën e sotme, ashtu siç e dëgjuam edhe pak më parë nga doktoresh Silva Bino, është se janë evidentuar vetëm 6 raste dhe 4 në fakt janë në kryeqytet. Duhet thënë se kryeqyteti për shkak edhe të numrit më të lartë të popullsisë ka edhe numrin më të lartë të infektuarve, ndërsa 4 rastet e numrit prej 6 personash të infektuar të rasteve të reja, 4 janë evidentuar në kryeqytet, 1 në Elbasan edhe 1 në Korçë. Në fakt të shpresojmë që të kemi një minimizim apo kufizim të rasteve dhe të përhapjes edhe në qytetet e tjera, pasi duhet thënë se një rast i evidentuar në fakt ndikon edhe në rritjen e numrit të infektuarve, pasi nuk e dim se sa kanë qenë apo sa është numri i kontakteve me personat e tjerë. E qartë, mirë, Erikleda, unë të falenderoj për gjitha detajet e hollësishme që na përcolle në studion, ne do të ecim më tej me të tjera informacione duke u ndalur tek një njoftim që ka ardhur nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, i cili thotë se do të qëndrojmë pezull puna në të gjitha gjykatat në Republikën e Shqipërisë deri në datën 22 prill. Në një deklaratë të shpërndar nga ky këshill thuhet se vendimi vjen si masë parandaluese për përhapjen e pandemisë. Përjashtim do të bëjmë vetëm çështjet që do të kategorizohen si të ngutshme apo edhe urgjente. Kolegju bën apel qytetarëve të mos paraqiten pranë gjykatave përveç rasteve kur orientohen nga një punonjës i gjykatës dhe për një çështje specifike.
Kryeministri Edi Rama tha ditën e djeshme se të gjithë qytetarët të cilët janë bllokuar në Kapshtic do duhet që të kthehen në Greqi pasi aty janë rezident. Ai paralajmëron lehtësim të lëvizjes për qytetarët, por edhe për aktivitetet tregtare dhe masa të forta gjithashtu për shkelësit. Kryeministri Edi Rama ju ka dhënë përgjigje të prerë kërkesave të qytetarëve që prej disa ditësh qëndrojnë në pikën kufitare të Kapshticës dhe po ndalohen të hyjnë në vend. Sipas tij, të gjithë ata janë rezident në Greqi, ndaj dhe hyrja në Shqipëri do të jetë ndaluar. Në kufirin e Kapshticës kemi 19 makina janë banor rezident në Greqi. Ardhja në Shqipëri sot nga shqiptar rezident në vende të tjera është e pajustifikueshme. Kush do të vi në kufi toksor me dokumenta rezidence në vende të tjera nuk do lejohet në asnjë rast dhe për asnjë arsye. Dhe duke nisur nga 24 orët e ardhshme, në të gjitha pikat kufitare me Greqinë nuk do të lejohet të kalojë asnjë shtetës shqiptar që figuron se është rezident në shtetin fqinj. Ndërkohë të tjerët që kanë një arsye të vlefshme për të kthyer, për 14 ditë do të karantinohen në hotele afër pikave kufitare, duke i mbuluar vetë të gjitha shpenzimet. Kjo është në fakt karantina, izolim i plot në një strukturë ku s'ke kontakt fizik me tjerët. Rama e sheh këtë si të vetme zgjidhje në këtë situatë, ku çdo kush është një burim potencial infektimi nga koronavirusi. Ndaj i jep përgjigje dhe ish kryeministrit Berisha, që sipas tij po e përdor këtë situatë për të bërë politik. Sali Berisha ka vetëm një synim. Si të rishkatrojë edhe një herë Shqipërinë për llogaritë e tij halucinante. E solla këtu këtë emër si zanafillën e një procesi skandalos. Në këtë rast nuk është thjesht nxitje e rëmuj, në këtë rast është nxitje e zinxhirit të vdekjeve. Kryeministri ka bërë publike dhe projekcionet që ishin hartuar në fillim të marsit, kur u shënua dhe rasti i parë në vendin tonë, dhe për fat mirë të dhënat aktuale janë larg këtyre pritshmërive, thot ai. Nëse ne nuk do të kishim marrë masa, sot do të kishim, shikoni këtu, do të kishim numëruar as më shumë as më pak, po 286 të vdekur. Me projekcionin ton mesatar, për llogaritja ishte 45 vdekur. Kryeministri ka zbuluar dhe disa nga lehtësimet që pritet të bëhen në ditët në vijim, sa i takon lëvizjes së qytetarëve, por dhe hapjes së bizneseve. Por sipas tij, ata që do të rezultojnë në shkelje, rrezikojnë deri burg. Çdo kush që thyen rregullin, çdo kush që thyen ligjin, në kushtet ku lehtësohen masat, të ndëshkohet shumë fort, sepse lehtësimi masave mund të sjellë dhe relaksim në sjellje dhe kjo do të ishte pastaj hapja e rrugës për katastrofë. Në mbledhjen e kësaj të hënë, qeveria ka miratuar dhe vendimin për shpërndarjen e pagave të luftës, siç e quan Rama, për afro 9500 punojësit e parë që përfitojnë. Ndërsa në skem do të përfshihen brenda 15 prillit dhe bizneset e vogla, që edhe pse janë të hapura, nuk kanë punë. Mesazh ka dhe për Lulzim Bashën. Si mundet të sulmohen ata të cilët punojnë me stresin më të madh sot, që janë ekspertë e shkëlqyer të komitetit ekspertëve, si persona që fliskan atë që ju thot kryeministri, jo më Lulzim. Unë them atë që më thonë ata, e përsëris përmendesh, dhe është koha që të kontribosh, të kontriboni dhe të kontribuojmë bashkarisht për ta fituar këtë luftë. Dërsa presidenti i Republikës Ilir Meta ka kërkuar ditën e sotme që qytetarët e mbetur në kufi të nënshtrohen rregullave të karantinës. Ai ka apeluar që asnjë person të mos i drejtohet kufive në këtë situatë në të cilën ndodhemi. Do të bëj çdo përpjekje për të garantuar të drejtat e tyre kushtetuese dhe sipas konventave ndërkombëtare, por duke patur konsiderat edhe këtë situatë, pra mbrojtjen e tyre dhe të gjithë qytetarëve tanë përmes garantimit të procesit të karantinimit apo dhe të bërjes teste në disa raste ku ka shqetësime apo dyshime. Por unë do të këshilloja të gjithë ata që kanë mundësi apo që nuk kanë domosdoshmëri për të ardhur në vend, të përpiqen të evitojnë sa të jetë mundur lëvizjet në këtë periudhë.
Në një intervistë për televizionin Klan, ish kryeministri Sali Berisha e ka quajtur një krim kundër njerëzimit atë që po ndodh me shtetasit e bllokuar në Kapshticë. Sipas Berishës, zgjidhja më e mirë do të ishte që të karantinoheshin të gjithë qytetarët e mbetur në Kapshticë në një bazë ushtarake. Sali Berisha e cilëson si krim kundër njerëzimit dhe shkeljet të drejtave të njerëzit mos lejimin e shqiptarëve në pikat kufitare me Greqinë. Në intervistë me Skype për televizionin Klan, ish kryeministri heq një paralele me situatës së emigrantëve që kanë ngelur në kufi prej disa ditësh dhe futjes së shqiptarëve në ambasada në vitet 90. Ka vend në botë përveç Koreas Veriut mbase që ka mbyllur dyrë shtetasve të vet. Edi Rama ka konceptuar në Shqipërinë çiflik të kolegëve. Ftoi të gjithë shqiptarët që ky nuk I lejon të futen. Komisionit të OKB-s për të drejtat e njeriut, gjykatës së Hagës, të dorëzojnë dosjet për këtë krim të jashtëdo lloj imagjinate. Por si do të vepronte Sali Berisha nëse do të ishte I ulur në karrigen e kryeministrit? Pa diskutim, do të dërgoja mjetet, ti mirja dhe ti vendosja në një bazë ushtarake, karantinë të plotë, gjersa të kalonte periudha e inkubacionit, por kur nuk mund të mendoj të la qytetarë shqiptarë të flenë ditë e natë në Kapshticë. Ai është rahat, komfort në sarajet e Surrenit, bën dhe yoga. Berisha kritikon ashpër masat e marra për përballimin e pandemisë globale dhe akuzon qeverinë se po ndjek një strategji që synon të fshehë numrat e vërtetë të rasteve të prekura apo jetëve të humbura. Duke përjashtuar izolimin, karantinën dhe distancimin social në mënyrë absolute, që të gjitha tjerat janë në kundërshtim flagrant me direktivën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Motoja kryesore sot dhe ligji ndërkombëtar është testim, testim, testim. Edi Rama kufizon në maksimum testimin apo e përdor vetëm me urdhër të tij vetëm për diagnozë, sepse don që epidemia të duket sa më e vogël në Shqipëri dhe të mos njihen për masat e saj. Kritika ka dhe për paketën financiare të qeverisë. Sipas tij, në skem duhet të ishin përfshirë më shumë familje të prekura. Një hipokrizi nga në të dhimbshmet. Në qoftë se është fjala për rroga, sot janë mbi 700.000 shqiptarë që duhet të garantohet një pagë minimale, siç po bën Kosova, siç po bën Greqia, siç po bën Serbia, siç po bën pothuajse të gjitha vendet. Ish kryeministri Sali Berisha thotë se është duke ndjekur me vëmendje dhe shpërndarjen e garancisë sovrane, pasi, siç thotë, ka informacione se ka selektime të kompanive që mund të kenë akses për marrjen e saj. Nga sot mbi 10.000 punonjës do të kenë në llogaritë e tyre pagat e luftës. Në lidhje me këtë, Drejtoria e Tatimeve raporton një numër të lartë aplikimesh. Janë 36.419 biznese që kanë aplikuar pranë Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve për të marrë pagën e luftës për punonjësit e tyre. Numri total I punonjësve të këtyre sipërmarrjeve që kanë bërë kërkesë për mbështetje nga shteti shkon në 61.120, duke kaluar që javën e parë numrin e pagave që planifikueshin të jepeshin nga buxheti për bizneset e vogla dhe të vetëpunësuarit. Sipas llogarive të aktit normativ të ndryshimeve në buxhet, numri total I punonjësve që do të përfitonin rrogën prej 26.000 lekësh ishte 60.421 individ, brenda të cilëve edhe ata që ishin deklaruar si ndihmës me pagë zero në biznesin familjar. Buxheti ka llogaritur që efekti financiar për dhënien e pagave të kishte një kosto prej 46 milion eurosh për 3 muaj. Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve bën me dije se deri më tani janë verifikuar aplikimet për 8.412 biznese dhe 14.348 punonjës, ndërsa për vetëm 75% prej tyre ose 6.273 ndërmarrje është miratuar ndihma financiare. Jo të gjitha kompanitë me xhiro vjetore deri në 14 milion lek mund të përfitojnë, por vetëm ato aktiviteti të cilave ndalohet për shkak të masave të emergjencës. Duke nisur prej ditës së martë, 10.592 punonjës do të kenë në llogaritë e tyre pagat e luftës, ndërsa do të vazhdojë verifikimi për kompanitë e tjera që kanë aplikuar. Akti normativ detyron Drejtorinë e Tatimeve që të mbyllë këtë proces brenda 10 ditëve pasi është bërë aplikimi I çdo biznesi. Turizmi duket një nga sektorët më të goditur nga pandemia dhe gjithashtu nga mbyllja e kufive. Ata që janë përfaqësuesit e këtyre agjensive thonë se janë në punë vetëm për të anulluar apo edhe për të pezulluar ato që janë prenotimet e deri më tanishme.
Zyrat e agjencive turistike tashmë hapen vetëm për të pezulluar rezervimet e bëra deri më tani. Por nga fillimi i pandemisë së koronavirusit nuk ka më prenotime, ndërkohë që turoperatorët e shohin të errët edhe skenarin e muajve në vazhdim. Nëse do të ketë lëvizje, shpresojmë ndoshta nga korriku kushti, ato rezervime që ishin u anulluan plotësisht, ato që nuk janë anulluar janë në periudhë pritjeje. Me mbylljen e aktivitetit turistik, stafet janë pezulluar nga puna. Është një industri komplet e papunë, po 100.000 punonjës që punojnë në sektorin e turizmit. Këtu bëhet fjalë edhe për hotelet, këtu bëhet fjalë edhe për transportin e turizmit, transportin me autobus. Turoperatorët kërkojnë të jetë edhe turizmi pjesë e paketave lehtësuese nga qeveria. Financimi, subvencionimi i rrogave të punonjësve për periudhën që është pësuar humbja, ndihma financiare në formë grantesh dhe kredish me interesa të ulta për të rimëkëmbër sektorin. Sipas Këshillit Botror të Turizmit, 75 milion vende pune në turizëm janë të rrezikuara në mbar botën për shkak të Covid-19, në të cilën 6.4 milion në Evropë. Dhe në fund do të shohim situatën në botë. Mbetet alarmante situata kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 1200 persona. Shifrat kanë filluar të ulen në Europë, ndërsa në Britaninë e Madhe kryeministri Boris Johnson ka kaluar në terapi intensive në spital. 55 vjeçari Boris Johnson ushtrua në spital të dielën në mbrëmje, por 24 orë më pas ka kaluar në trajtim intensiv. Njoftimi u dha nga zyra e shtypit e Downing Street, e cila njoftoi se gjendja e kryeministrit të Britanisë së Madhe është përkeqësuar. Detyrat e tij kur të jetë nevojshme do t'i kryejë sekretari i jashtëm Dominic Raab. Në Britaninë e Madhe regjistrohen mbi 600 viktima në 24 orë, ndërsa të infektuarit numërohen mbi 47.000. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë hyrë në javën më kritike të përballjes me koronavirusin. 1200 persona kanë humbur jetën në 24 orët e fundit, duke çuar totalin e vdekjeve në mbi 9600. Vendet më të prekura janë New Yorku, Michigani dhe Louisiana. Këtë të hënë Italia shënoi 636 të vdekur, duke e çuar totalin e tyre në mbi 16500. Infektimet e reja janë afro 2000, shifra më e ulët e këtyre ditëve duke shënuar në total 132.000 të prekur. Në të gjithë Italinë, 87 mjek kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit. Spanja vijon të jetë në gjendje kritike pavarësisht një bilanci disi më të zbutur. Në 24 orë u shënuan 414 humbje jetësh dhe 3386 raste të reja. Situata e rëndë ka çuar në rritjen drastike të kërkesës për arkivole, të cilët ditët e fundit po prodhohen 10 fish më shumë se në fillim të pandemisë. Mbreti suedis Carl Gustaf ju drejtua të dielën në mbrëmje popullit duke bërë apel për qëndrim në shtëpi. Të dielën u regjistruan 6830 raste të reja dhe 401 persona humbën jetën. Por pavarësisht kësaj, kryeministri i vendit tha se beson në përgjegjësinë e secilit në mbajtjen e distancës, duke lënë të kuptohet se nuk do ta shpërsojë masat. Janë mbi 1.3 milion të prekur me koronavirus në të gjithë botën, teksa mbi 72.500 të tjerë kanë humbur jetën. Ishte kjo një përmbledhje e informacioneve kryesore. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.